Komisioni i punëve të jashtme të Parlamentit Evropian votoi me 44 vota pro, 5 kundër dhe 5 abstenim raportin tuaj. Cili është mesazhi kryesor që përçon në raportin juaj? Well, it's not so much new. We already said a lot of times. Në fakt nuk ka diçka thelbësisht të re, së pari ne kemi bërë të ditur tashmë që ne mbështesim rekomandimin e Komisionit Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE. Së dyti ne i bëjmë thirrje Këshillit të Ministrave që t'i përmbahet fjalës së dhënë dhe së treti, ne shohim një përmirësim të qartë të zbatimit të reformës në drejtësi dhe të procesit të vettingut, por mbetet ende shumë punë për të bërë, ndaj nuk shoh diçka të re. Ajo që do të veçoja është fokusimi në disa çështje të tjera që janë thelbësore për qytetarët, siç është çështja e pronave dhe rezultate më të mira në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra puna duhet të vijojë, por drejtimi është ai i duhuri. So the work is going on, but the direction is right. Raportuesin e hij Eduard Kuka nuk shpreh se problematika e korrupsionit dhe krimit të organizuar po dëmtojnë progresin e vendit në integrimin evropian. Jeni dakord me këtë? Yes, I agree with that, organized crime is in some of the member states reason to be skeptical. Po, jam dakord pasi çështja e krimit të organizuar është arsyeja për të cilën disa shtete anëtare janë skeptike. Për sa i përket asaj nëse duhet të hedhin një hap më tej me Shqipërinë në integrimin evropian, nga ana tjetër duhet parë se për çfarë bëhet fjalë kur flasim për krimin e organizuar shqiptar, për të evidentuar me kujdes nëse është krimi i organizuar që vjen nga Shqipëria apo nga shqiptarët në shtetet e tjera ku ata jetojnë. Megjithatë, ne e dimë të gjithë dhe qeveria e di shumë mirë se ka ende një nivel të lartë të krimit të organizuar. Jam i sigurt që Ministria e Brendshme e di se si mund ta trajtojë çështjen me interlokutorët dhe miqtë e tyre evropian në Gjermani, Francë, Holland, në mënyrë që të bashkohen forcat për të luftuar fenomenin së bashku. Kjo është qasja e duhur dhe të shohim nëse do të kemi rezultate të mira lidhur me këtë, jo vetëm për sa i përket çështjeve të zyrtarëve të thjeshtë, por edhe dosjeve të zyrtarëve të lartë. Nuk kam dyshim që kjo do të ndodhë. Eurodeputetët e grupimeve të reja politike ju përgëzuan që keni integruar në raportin tuaj edhe problemet ekonomike dhe shoqërore këtë radhë. Cila është e reja në këtë drejtim? Well, I think that we are not focused enough on the social dimension of. Deri tani ne nuk jemi fokusuar sa duhet në aspektin social dhe ekonomik, por vetëm në atë të stabilitetit dhe të reformës në drejtësi dhe shtetit ligjor, por tani duhet të fokusohemi te punësimi i qytetarëve dhe duhet të inkurajojmë qeverinë që të ndërmarrë hapat e duhur për këtë politikë. Qytetarët shqiptar duhet të shohin që rruga e integrimit në Bashkimin Evropian, edhe pse ngadalt, do të përmirësojë jetën e tyre sociale dhe ekonomike, dhe politika sociale është një nga pikat më të rëndësishme në këtë kuadër. You support the opening of. Cili kriter sipas jush do të bëjë diferencën për hapjen e negociatave të antarësimit në qershor 2019? Progresi në 5 prioritetet kyçe apo vetëm zbatimi i reformës? Dhe ç'mendoni për ngërçet aktuale të mos funksionimit të gjykatës së lartë dhe kushtetuese, për të cilat qeveria shqiptare konsideron se do të zgjidhen deri atëherë? So the new architecture of the justice system is not in place. So let's hope that they are right, because of. Shpresojmë që të kenë të drejtë, sepse nëse këto organe nuk funksionojnë, të gjitha objektivat e tjera do të jenë shumë më të vështira për t'u arritur. Unë do të thoja sërish që diferencën do ta bëj së pari zbatimi i reformës në drejtësi, pasi nëse ky sistem nuk funksionon normalisht, atëherë është e pamundur të arrijë sukses në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra ky është një kriter shumë i rëndësishëm, por nuk bëhet fjalë për përzgjedhje midis kriterëve, pasi nuk do gjykojnë vetëm ministrat e drejtësisë për përparimin e Shqipërisë, por edhe ata të punëve të brendshme të tjerë. Megjithatë, jam i sigurt që mund të vijojmë gjithashtu lidhur edhe me çështjet ekonomike dhe sociale.